Dhe pikërisht për këto zhvillime dhe atë çka na pret në këtë dekadë ku jemi do të ndajmë një bisedë me meteorologen e A2 CNN Tanja Porja. Tanja, mirë se vjen përsëri. Përshëndetje Denisa. Do të nisja në fakt Tanja me raportin e publikuar për cilin ndoshëm edhe kronikën. Çfarë të përbashkëte kanë këto 10 vende që janë pjesë e indeksit të riskut të klimës, të cilat janë përfshirë në këto fenomene të motit ekstrem? Në fakt, gjatë dekadës së fundit, por edhe gjatë 2020-s dhe këtë vit, nuk është se ka patur ndonjë kriter selektimit, pothuajse të gjitha vendet në botë kanë përjetuar një herë gjatë këtyre 8-9 muajve një ngjarje të motit ekstrem. Megjithatë, për ato 10 vendet me riskun më të lartë, vërtet është rritur treguesi i riskut klimatik për vitin 2020 dhe këto muaj të 2021 dhe në fakt ka një rritje me 5% në vetëm këto gati 2 vite, pra 20 dhe 21. Këto 10 vende që janë të klasifikuar më të rrezikuarat kanë të përbashkët për shembull Bahamas, Tahiti dhe në fakt Filipinet i takojnë oqeanit paqësorit verior, por janë të Atlantikut verior, 3 prej vendeve është Porto Rico, Haiti dhe Bahamas, të cilat janë në trajektoren klasike të uraganëve të Atlantikut verior. Pra, zakonisht në trajektoren e tyre klasike, të 3 këto ishuj janë në trajektoren e tyre klasike dhe vit pas viti dhe jo më dekad pas dekade, por vit pas viti dhe nisa ne shohim më shumë ngjarje të motit ekstrem. Të mos harrojmë 2020-ën, që sina e uraganëve në Atlantik ishte më e fuqishmja e të gjitha kohërave, me 20 stuhi plus uragane të forta dhe pikërisht këto 3 vende janë të parat. Më pas janë 5 apo 6 vende të tjera të cilat i takojnë Oqeanit Indian, janë pikërisht në gjirin e Bengalit, por edhe në detin Arabik, ku kushtet e temperaturave të oqeanit Indian janë krejt komode dhe gjatë stinës musoneve të 5 apo 6 këto vende marrin reshje nga 200 deri në 400 mm për secili nga muajt, ku stina e musoneve fillon në qershor dhe mbaron në shtator, pra e gjithë kjo periudhë është tmerrsisht e ngopur me lagështirë dhe me reshje, dhe më pas ka një periudhë tjetër që është më e gjatë dhe më e thatë. Po ashtu Filipinet janë në vijën ndarëse midis 2 oqeanëve paqësorit dhe Indianit, janë ishuj në detin e Kinës jugore dhe në fakt Filipinet her pas here kanë. Pra janë ishuj në oqeane dhe janë fiks jo në strym, por në trajektoren klasike të gjitha këtyre stuhive me origjinë tropikale, që janë stuhi të fuqishme ciklonare, një pjesë quhen tajfune për këtej nga oqeani Indian, por quhen uragan për Atlantikun. Dhe ndalemi pak më në detaje, Tanja, se përse gjendemi përpara një katastrofe klimatike këtë dekadë, cilët janë, nëse mund të quajmë, ingredientet e shtuar me shumicën e ekuilibrit natyror, të cilët kanë ndikuar në këto ndryshime të dukshme klimatike? Po filloj përgjigje nga pjesa e dytë e pyetjes. Në fakt, ingredientet e shtuar në atë ekuilibrin natyror janë zhvillimi me hapa shumë të shpejtë i shoqërisë globale, rrjedhimisht i industrive të ndryshme të cilat për të ndërtuar këtë qytetërim që ne kemi sot, u është dashur të shkatrojnë qindra mijëra hektar me pyje, pasi pyjet dhe pemët janë, si thua, rregulatori më i madh i kushteve klimatike globale. Ndërsa përse kemi ardhur në këtë pikë, do thosha, shumë kritike të kushteve klimatike, ka shumë faktor. Së pari, ndotja, një nga faktorët kryesorë është tengopja e atmosferës me gazet të dëmshme, ku citojmë dioksidin e karbonit, i cili bën që ta ruajë nxehtësinë në atmosferë, rrjedhimisht efekti serë është i tepruar për sipërfaqen e tokës, më pas është oqeani i cili është ngrohur mjaft, sepse nga gjithë ngrohja globale që kemi dëgjuar këto 2 dekada të flitet, pjesa më e madhe e nxehtësisë së tepruar është depozituar pikërisht në oqean, duke prishur ekuilibrin e oqeanit dhe nuk luan më rolin e rregullatorit oqeanit e botës në klimën e globit.
Pra duke u të nxehur oqeani, nuk luan më atë rol, nuk ka më ndikim shumë në rregullimin e klimës sipas stinëve të vitit apo nga njëra hemisferë në tjetrën. Këto janë dy faktorët kryesor, Denisa, ndërsa faktorët të tjerë ka plot, pra do përmendja shpyllëzimi është një faktor shumë i rëndësishëm sepse shpyllëzimi ndikon edhe shtimin e dioksidit të karbonit në atmosferë, po ashtu të nxehja e oqeanit nuk lejon përthithjen e dioksidit karbonit që është pjesë e fizikës së oqeaneve. Pra, çekuilibri i sipërfaqes toksore, pra paksinë i pyllësimit dhe çekuilibri termik i oqeanit ka bërë këtë që klima në kushte natyrale nuk rregullohet më në kushte natyrale, pra nuk po i bindet më ciklit natyror që ka, ciklit 30 vjeçar ku janë disa periudha sipas aktivitetit diellor, disa periudha të nxehta dhe disa periudha të tjera më pak të nxehta. Kemi arritur në këtë pikë për shkak të aktivitetit, një nga shkaqet kryesorë është aktiviteti njerëzor. Pra edhe qytetrimin e kemi ndërtuar ne, edhe shpyllëzimin ne kemi bërë, por edhe ngroja e oqeanit nga ne është bërë. Megjithatë, Tanja, për t'ju rikthyer edhe një herë kronikës me 10 vendet më të prekura nga moti ekstrem në shkallë globale. Po në Europë, cilat janë 5 apo ndoshta 10 vendet më të prekura nga kushtet e motit ekstrem? Në Europë nuk do bëja asnjë ndarje, Denisa. Europa është e gjitha, si thua, në kushtet e motit ekstrem her pas here, nëse nuk kemi ngrica dhe dëbor dhe stuhit fuqishme gjatë dimrit, kemi periudha thatësire të zgjatura në verë, kemi valë të nxehtit në verë, pra kontinenti evropian në fakt në të 4 anët e tij është i prekur. Cilat janë fenomenet kryesore që e bëjnë Europën të cënueshme? Të përmendim përmbytjet të cilat janë një fenomen problematik jo vetëm për faktin se shkaktojnë dëme shumë të mëdha ekonomike, por fenomeni i përmbytjeve shkakton dhe numrin më të lartë të fataliteteve jetësore në fakt. Dhe nuk mund të përjashtojmë askënd, Anglia ne kemi parë në këto 2 dekada, por edhe më parë, po të paktën në këto 2 dekada dhe jo më larg se sa 2020 dhe deri në këtë moment që flasim mund të përmendim përmbytjet e fuqishme në Britani, në Francë, në Spanjë, kishim stuhit e fuqishme në Gjermani, aktualisht po përjeton Italia Jugore përmbytje, Shqipëria patjetër që ka përjetuar përmbytje në janar në shkurt, Greqia po ashtu. Nëse do flasim për Europën qendrore dhe lindore, ngricat e mëdha dhe valet e të nxehtit, pra nuk mund të përjashtojmë, nuk mund të numërojmë nga 1 në 10 vendet me risk të lartë në Europë, në varësi të llojit të motit ekstrem, mund të rëndisim disa vende, pra përmbytjet për pellgun e Mesdheut dhe këto stuhit tropikale siç po i ndodh Italisë Jugore po bëjnë krejt të natyrshme në fakt për gjithë pellgun e Mesdheut, Denisa. Po ashtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo jo? Po patjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryesisht brigjet lindore të Amerikës Veriut janë krejt të cënueshme dhe vit pas viti ne kemi parë që raportohen uragan të forcës 3, uragan të forcës 4 dhe pak më rrallë uragan të forcës 5, të cilët janë diku 1 në 4 apo 1 në 6 vjet, por që kalimi i tyre dhe prekja e tyre, impakti i tyre në tokë, në brigje dhe me qytetrimin është fatal sepse numërohen mira jetë të humbura, por edhe nëse e përkthejmë në kosto financiare, me miliona euro në vit shpenzojnë shtetet në botë për të përballuar, për të rregulluar atë çfarë prish një fenomen ekstrem i motit. Dhe përveç përmbytjeve, stuhive, cikloneve, kemi patur fenomenin edhe të zjarreve, apo jo, të zjarreve masive, duke përmendur këtu Australinë më vjen në mend në këto momente për shumë. Po, është një derivat i kushteve të nxehtit ekstrem, zjarret jo vetëm në Australi, por ne kishim edhe në Siberi, sipërfaqe të tëra të djegura, mos harrojmë djegjet masive në Brazil. Të gjitha këto, jo vetëm që shkatrojnë pyllin në fakt, sepse këto janë një cikël i mbyllur, Denisa. Jo vetëm që pylli shkatrohet duke çekuilibruar atë sjelljen natyrore të tokës dhe atmosferës, por nga djegja, tonelata me dioksid karboni depozitohen në atmosferë, aty ku në atmosferë është e ngopur, është e velur, do thosha, me dioksid karboni dhe me gazet e tjerë serë atmosfera, gjë të cilën e bën atmosferën
të mos mbaj më asnjë, do thosha asnjë metër kub dioksid karboni. Megjithatë, Tanja, mund themi që jemi në pikën pakthim të ndryshimeve klimatike, sikurse paralajmëroi dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara vetëm pak ditë më parë nëpërmjet zotit Guterres, apo ka ende kohë, apo ka gjithmonë kohë për një zgjidhje? Nuk ka gjithmonë kohë për një zgjidhje, sepse fakte dhe treguesit janë shumë kokëfort, nuk është se jemi në një pikë pakthim. Domethënë, nëse do të zbatohet marrëveshja e Parisit, që fatmirësisht ju kthye dhe Amerika, domethënë kujtojmë atë që një nga firmat e Biden ishte rikthimi në marrëveshjen e Parisit. Nëse do zbatohet marrëveshja e Parisit, sigurisht që ne nuk do shkojmë Denisa në ato skenar aq të zi sa paraqesim aktualisht, sa paraqet aktualisht OKB-ja, pasi pritet që nëse ne do të kemi një mbajtje të temperaturës mesatare globale poshtë 2 gradë Celsius, gjërat mund të ndryshojnë. Megjithatë, nuk e di se si është angazhimi i shteteve të mëdha, sepse nëse flasim për Shqipërinë, kontributi i Shqipërisë dhe shumë vendeve si Shqipëria në ndotjen, në tejngopjen me dioksid karbonit të atmosferës është krejt i papërfillshme. Megjithatë, të gjitha tymrat dhe të gjithë sasitë e dioksidit karbonit sa do të pakta janë mblidhen të gjitha në atmosferë dhe më pas rikthehet drejt tokës pa pyetur, do thosha, se në cilën hapësirë gjeografike ato bien. Nuk jemi në një pikë pakthim, nëse do të zbatohet marrëveshja e Parisit, nëse Kina do të mbaj premtimin, që me sa duket po heziton, nëse Kina do të mbaj premtimin e bërë që deri në 2030 do të ketë 0 karbon në atmosferë, atëherë gjëra do të ishin ndryshe. Po flasim për Kinën, duke qenë se është një nga prodhuesit më të mëdha të ndotjes globale, por jo më pak është edhe India. Ndërsa Amerika qëndron në kushte të tjera. Deri në vitet 94-95 Amerika ishte vendi i parë që shkarkonte, emetonte sasitë më të mëdha të dioksidit karbonit në atmosferë në momentin që flasim, por që nga viti 2010 Amerika ka përgjysmuar sasinë e dioksidit karbonit dhe gazeve të tjera të dëmshme që emeton në atmosferë, prandaj dhe i takon Amerikës në fakt ta udhëheqë të gjithë të luftë ndaj kundër për reduktimin e emetimeve të gazeve të dëmshme, por edhe luftën kundër ndryshimeve klimatike, që në fakt nuk është as pak një temë diskutimi dhe nuk është as pak një temë tërheqësi për të cilën njerëzit mund të mendojnë se mund të punohet ose mund të bësh marketing, por është një temë konkrete, pasi ne po shohim dhe jo më larg se sa janari dhe shkurti në territorin shqiptar, po të gjitha vendet përqark Shqipërisë po përjetojnë në një formë apo një tjetër kushte të motit ekstrem, thatësira jonë që nga muaji prill deri në sot, Denisa, përmbytjet masive në Greqi, por edhe në Itali të këtyre ditëve, nuk janë gjë tjetër veç se ky është reagimi i natyrës kundrejt asaj çfarë ne i kemi shtuar, këto ingredientët me tepri janë pikërisht çfarë aktiviteti njerëzor i ka shkaktuar atmosferës, pra ekuilibrit natyral të atmosferës. Dhe do doja të ndalesha për pak çaste sigurisht në vendin tonë, në Shqipëri për gjatë kësaj dekade, cilët element të klimës do të ndryshojnë më shpejt? Po një nga elementet që është krejt i dukshëm dhe i ndjeshëm, i prekshëm nga të gjithë ne është rritja e temperaturave, shtimi i ditëve shumë të nxehta në territorin shqiptar, pra ne gjatë kësaj vere kemi përjetuar një verë ndër më të nxehtat në historinë e matjeve, dhe në fakt temperatura 36-37 gradë Celsius edhe në qytetet tona juglindore, të cilat janë klimatikisht shumë të freskëta, nuk janë krejt anormale, dhe rritja e numrit të ditëve shumë të nxehta në territorin shqiptar. Po ashtu rritja e numrit të netëve shumë të nxehta që teknikisht quhen netët tropikale, pra është njësoj si të jetosh në tropik gjatë natës, temperatura pra mbi më të larta se sa 20 gradë gjatë natës, janë ekstremisht të larta këto vlera për klimën shqiptare. Është shtimi i ditëve me reshje me intensitet të lartë. Pra ka një reduktim të pandishëm, do thosha, në sasinë e rreshjeve vjetore, si sasi vjetore, por ka një çrregullim krejt të dukshëm të shpërndarjes së këtyre rreshjeve. Pra ne kemi thënë në studiot tona që janari dhe shkurti ka prodhuar rreshje për deri në qershor, dhe në fakt
kështu ndodhi. Pati rreshje në janar dhe në shkurt, diçka nga fillimi i marsit dhe gjithë periudha dhe deri në këtë moment e shpresojmë nëntori të na sjellë rreshje, por nuk ka patur. Nuk është as pak normale që sasi e rreshjeve të dy stinëve të bjerë në 2 muaj. Pra, kjo është anomalia. Dhe ajo aq më tepër që kemi shfaqje të disa fenomeneve klimatike atipike, pra shfaqje të fenomeneve klimatike jashtë zonës së tyre të ndikimit. Rreshje dëbore në zonat bregdetare që ne i kemi parë sërish ato gjatë janarit, temperatura ekstremisht të ulta megjithëse me periudha të shkurtra, por temperatura ekstremisht të ulta gjatë sinës së dimrit në zonat tona bregdetare apo të ulëta, kjo është krejt atipike dhe nuk është apo temperatura, siç e tham në fillim, temperatura 36 apo 37 gradë Celsius, Korça apo Gradeci Erseka, janë ekstremisht temperaturat të larta këto për klimën shqiptare. Edhe në fund Tanja, por shkurt, cilat janë pasojat e ndryshimeve klimatike duke nisur nga Shqipëria, Europa, por edhe në mbar botën dhe në ndim në këto momente na vinë edhe disa grafika në mos gabojmë të Organizatës Kombeve të Bashkuara? Po, paneli ndërqeveritar i cili është një grup ekspertësh të cilët merren me të gjitha grumbullimin e punëve të kërkuesve në disa qendra botërore. Dhe në fakt aktualisht ne po shohim në këtë grafik paksimin e sasisë shtresës së akullit në shkallë globale dhe kemi deri në 2020-ën diku tek 800 gati 1000 gigaton akull më pak. Pra, e tillë ka qenë pas vitit 2005, ka patur kurba e shkrisë akujve ka ardhur duke u shpejtuar, pra ka patur një paksim shumë të madh. Ndërsa në këtë grafik shohim e gjithë zona me blu denisa tregon temperaturat mesatare vjetore, pra pas vitit 2000 shohim dukshëm të gjitha temperaturat mesatare vjetore kanë një rritje dhe siç e thatë ju 2020 një vit shumë i nxehtë, por që nga 2016 në fakt secili vit vjen duke u bërë më i nxehtë se sa paraardhësi i tij, ashtu si kundër presim të mbyllet 2021-shi. Cilat janë, unë shumë shkurtimisht do të them dhe krejt thjesht, cilat janë pasojat. Pasojat është paksimi i ushqimit, pra krimi i pasigurisë në sasinë ushqimore për popullsinë globale. Shumë pjesë të tokës do bëhen të pabanueshme për shkak të shkatrimit, domethënë të daljes nga ekuilibrat e tyre natyror. Përshëndetin e popullatës njerëzore është jashtëzakonisht shumë problematike, kalimi i motit nga kushtet të temperaturave jashtëzakonisht shumë të ulta në temperatura shumë të larta dhe me rreshje, sepse këto pastaj shoqërohen dhe me epidemi të ndryshme, qoftë gripale, të mos flasim për pas përmbytjeve që janë epidemitë e disa specieve të tjera të cilat ndikojnë në shëndetin e njeriut dhe në ndotjen e tokës dhe të ujit dhe të ajrit që ne me ato ushqemi çdo ditë. Në këtë grafik, Ky është një nga skenaret që paraqet paneli ndërqeveritar pranë OKB-s, që tregon nëse ne nuk do ndryshojmë asgjë, e cila është në fakt është via blu, nëse ne nuk do ndryshojmë asgjë në këtë çfarë kemi ndërmarr, do të thotë që deri në 2050-ën ne do të kemi diku tek mbi gati 60 gigaton akull më pak. Pra, do të kemi më pak çdo vit, ndërkohë nëse do të kemi investim në prodhimin industrinë e gjelbër, pra duke zgjetur zgjidhje në mjedisin mjedisin, kjo kurbë është më e moderuar dhe nëse marrim edhe investimet për energji dhe industrinë e gjelbër, por edhe vendosja taksës së karbonit, sepse kjo është e gjithë çështja, që duhet vendosur një taksë karboni, atëherë ne jemi shumë pranë rregullimit, do thonë një reduktimi të ngrohjes globale, një reduktimi të ndjeshëm dhe të dukshëm të ngrohjes globale. Megjithatë, gjitha kjo Denisa nuk është në dorë të ne teknicienëve që merremi me këto çështje, është në dorë të vendimarrjes, pra të qeverive të mëdha, të vendeve të mëdha, të cilët ato janë pikërisht shkaktarët më të mëdhenj të ndotjes dhe të kësaj katastrofe, nuk dua ta quaj katastrofë sepse nuk është ende katastrofë, pra jemi në një pikë kthimi, ato e kanë në dorë Amerika, Kanadaja, Rusia, India,
të cilat janë mbledhur duke nisur nga kjo fundjavë, kanë mbërritur në fakt nga sot në kryeqytetin italian Rom për të biseduar mes çështjeve të tjera edhe për ndryshimet klimatike dhe energjinë. Gjithsesi ne do të kemi mundësi edhe në vijim të flasim ndoshta për të bërë edhe një përmbledhje të 2021-shit dhe çfarë na pret për gjatë 2022-shit. Të falenderoj për këtë bisedë vërtet këndshme dhe me detaje, Tanja Porja. Faleminderit.